Christian Aslani është treguar sërish protagonist me Beshiktashin, dje asistoi golin e dytë ndaj Göztepe's, ndërsa pjesa e parë u mbyll 2-0. Ishte një pasim në zonë që solli golin fantastik të Murillos. Kujtojmë se Aslani është i huazuar nga Interi në Turqi. Beshiktashi ndërkohë gëzon të drejtën e blerjes së kartonit në fund të sezonit. Deri tani bie në sy se Aslani ka fituar vendin e titullarit në mesfushë. Oğuzhan Yakup është një mesfushor nga Turqia që me Beshiktashin numëroi 310 ndeshje. Për më tepër në karrierën e tij mbajti shiritën e kapitenit si me klubin ashtu edhe me përfaqësuesen. 33 vjeçari që tashmë luan në Holand ka treguar vlerësim për repartin e mesfushës ku bën pjesë dhe Christian Aslani. Aslani luajti titullar sapo u kthye nga pezullimi. Mesfushori kombëtares dha kontributin e tij ndërsa sfida me Başakşehir'in u fitua 2-3. Më pëlqen me të vërtet treshja mesfushës, Aslani, Kokçu, Olajtan. Kjo treshe duket si një mesfushë solide dhe jam shumë optimist. Nëse mund të jemi të qëndrueshëm me këtë organizim deri në fund të sezonit, Beshiktashi mund të jetë i suksesshëm, u shpreh Yakup. Beshiktashi mbajti një konferencë me presidentin Serdal Adali dhe afrimet e merkatos së dimrit. Një prej tyre është Christian Aslani që u huazua nga Interi pas eksperiencës me Torinon. Presidenti Beshiktashit foli me superlativa për mesfushorin e kombëtares shqiptare. Në rast se klubi turk vendos të blejë kartonin, atëherë Interi do të përfitonte një shumë që shkon deri në 13 milion euro. Ne nënshkruam me Christian Aslanin në formë huazimi 6 mujor, por besoj se ai do të luajë mirë këtu dhe do të qëndrojë me ne. Që nga dita që erdhi, ai ka treguar përshtatje të shkëlqyer me frymën dhe emocionet e Beshiktashit. Ne e quajmë Aslani, por sipas mendimit tim, ai është një shqiponjë vërtet, u shpreh presidenti Beshiktashit. Aslani ndërkohë tregoi se para këtij transferimi kishte folur me Rashicën dhe Muçin. Të dy kishin ndikuar për mirë në afrimin e tij te Beshiktashi. Nuk fola me Hakan Çalhanoğlu para transferimit, fola me Ernest Muçin dhe Milot Rashicën dhe ata thanë gjëra shumë të mira për Beshiktashin, u shpreh Aslani që kërkoi ndjes për kartonin e kuq në debutim. Christian Aslani ka bërë një debutim të pazakontë me fanellën e skuadrës së Beshiktashit. Mesfushori shqiptar hyri në fushë dha asist dhe pastaj u ndëshkua me të kuq gjithçka brenda 5 minutash në ndeshjen kundër Konyasporit. Megjithatë, rregulloret e futbollit turk i mundësojnë Aslanit që të luajë që në takimin e radhës në kampionat të klubit të tij. Sipas rregulloreve të aktiviteteve në Turqi, Aslani është dëshkuar me karton të kuq direkt dhe do të shlyejë dënimin e tij në ndeshjen e radhës. Nëse do të ishin 2 të verdhë, kuqi do të shlyhej në takimin e radhës në të njëjtin kompeticion, por kur është i kuq direkt, ai mund të shlyhet në takimin e radhës në çdo kompeticion kombëtar. Për fatin e mirë të Aslanit, ndeshja e radhës e Beshiktashit është në mesjavë në Kupën e Turqisë ndaj Kocaelisporit. Kështu ai mund të shlyejë dënimin e tij në këtë sfidë dhe në fundjavën e ardhshme në ndeshjen ndaj Alanyasporit të kthehet përsëri në fushë në sfidën e Superligës. Christian Aslani ka bërë një debutim të pazakontë me fanellën e Beshiktashit dje, teksa i aktivizuar si zëvendësues qëndroi vetëm pak minuta në fushë, fillimisht duke dhënë asist për golin e fitores 2-1 dhe më pas duke u ndëshkuar me karton të kuq. Por vendimi i gjyqtarit është kontestuar nga trajneri i Beshiktashit Sergen Yalçin, i pyetur pas ndeshjes për situatën në fjalë. Ai ka akuzuar gjyqtarët se veprojnë ndryshe me Beshiktashin dhe ndryshe me ekipet e tjera. Kur na ndodh ne është një karton i kuq, kur i ndodh kundërshtarëve është i verdhë. Të dy qendërmbrojtësit e kundërshtarëve duhet të kishin dalë me 2 karton të verdhë që në fundin e pjesës së parë. Është shumë e çuditshme që nuk u dhanë. Ata e mbyllën ndeshjen me nga 1 të verdhë secili. Ne po luajmë vazhdimisht me 10 lojtarë, ndërsa kundërshtarët marrin paralajmërime apo të verdhë. Gjyqtarët duhet të jenë më të kujdesshëm. Nëse u jep atyre, na jepni dhe ne gjithashtu. Nuk duam asgjë ekstra. Ne luajmë lojën në çdo mënyrë. Kjo situatë e prish ekuilibrin ton. Ne po luajmë derbin me 10 lojtarë, po shfaqen karton të kuq të panevojshëm. Kjo situatë nuk është as pak e mirë, tha ai pasi u pyet për kartonin e kuq të Christian Aslanit. Christian Aslani është pritur ngrohtë te Beshiktashi. Këtë e tregoi dhe episodi i djeshëm pas kartonit të kuq në debutim me vetëm 5 minuta në fushën e lojës.
Tifozët e duar trokitën gjatë daljes nga fusha e Blert, ndërsa vetë Aslani kërkoi ndjes. Ky reagim unik erdhi disa minuta para fundit me rezultatin që shënonte 2-1 në favor të Beshiktaşit. Aslani u huazua nga Interi për të nisur një eksperiencë të re jashtë Italisë. Për mesfushiorin shqiptar ishte kartoni i parë i kuq në karrierën e tij, pasi si profesionist nuk e kishte provuar asnjëherë si ndjesi me Empolin, Interin apo Torinon. Në minutën e 82 duhet të largohej nga fusha, megjithatë shija e fitores nuk u largua nga Beshiktashi. 3 pikët ndaj Konjasporit që për më tepër erdhën me përmbysje rezultati, bëjnë që kartoni i kuq të kalojë në plan të dytë të klubit turk. Debutimi i mosfushorit të kombëtares Christian Aslani nuk ka shkuar as pak mirë te Beshiktashi në Superligën turke, edhe pse ka pak orë që është bashkuar me Bardezin të Stambollit. Trajneri Yalcini besoi disa minuta në ndeshjen kundër Konjasporit të përfunduar 2-1 për Beshiktashin për javën e 20. Aslani u fut në fushë në minutën e 76, ndërsa pas 6 minutash u ndëshkua me karton të kuq pas ndërhyrjes së ashpër ndaj lojtarit rival. Paraqitje për t'u harruar aq sa mediumi i flashscorit nuk i vendosi fare not mesfushorit shqiptar.